edhe krerët e partive politike në Kosovë përkujtuan 5, 6 dhe 7 marsin, ditën e sakrificës e familjes jashari në krye me komandantin legjendara Demiashari. Kryetari PDK-s Memli Krasniqi deklaroi se këto data janë kapitale në historinë tonë kombëtare, në të cilat kujtojmë me krenari e prurje, lavdin dhe sakrificën e komandantit Adem Jashari dhe familjes së tij. Kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku, duke përkujtuar 24 vjetorin e epopes, tha se këto data shënojnë ngjarjen kulminante në luftën e Kosovës për liri. Heroizmin e jasharve e përkujtoj e dhe kryetaria Kësra Musharadinaj, a i thasë se në tri ditët e heroizmi të familjes jashari në prekaz në altarin e liris, ranë 59 dëshmorë në mesin e tyre 10 fëmijë.